Po të paktën mendimi ynë është kritik. Duke qenë kritik, se unë kam qenë i pari që kam thonë lijeni të qetë SPAK-un, GJKKO-n dhe mos protestoni se është turp dhe për ju dhe aq më tepër para zgjedhjeve. Po, që jepni show të tillë në mbrojtje të Veliajt, se nuk është atje pa gjyq. Unë nuk e kam tallur kryeministrin t'i them ke thënë e morën dhe e vendosën pa gjyq. Jo, është me gjyq. Me vendim gjykate, deri ke gjykata e lartë në mënyrë përsëritur. Masën e arrestit e ka me gjyq. Unë nuk jam tallur. Po unë kam i fytyrë. Ku midis atyre që kanë folur, jam dhe unë që është thënë s'kam pavarësi intelektuale. Pavarësi intelektuale ka çdo person që bën kritikë, që mendon me mendtë e tij, që ka analizë në kokë. Dhe mund t'i referohem të paktën edhe atë e kam të strukturuar pavarësinë intelektuale. Domethënë, pavarësia intelektuale e mendimit juridik. Edhe nuk i hyra me AI, siç i hyn këta sot, i bin shkurt, po me doktrinën. Dhe t'ja marr edhe nga Oxfordi, po ta gjej këtu, me foto, me të gjitha, të shkëputur. Romeo, po... Pse... Cikli i është nga anglishtja. The Cycle of Critical Thinking, po e them cikli i mendimit kritik. Fillon me skenën e evidencave, vazhdon me sugjerimet, vjen me perspektivën. Këtu ka nën tema që mund zgjasin 2 orë, ja ka me dhjetra pika. Me alternativat dhe me implikimet që do të kenë të gjitha këto së bashku dhe vazhdon me mbledhjen e evidencave edhe të tjerë dhe derisa shkon në fund të dalin përfundimet. Pra, e kemi respektuar dhe proceduralisht mënyrën e mendimit të pjekur. Por, po të isha unë nga ta që nuk guxoja të mendoja, dhe na mburi ish ministrin e Berishës, Rusmali, po, që nuk është, nuk ka treguar në shenjë dinjiteti. Jam i sigurt se unë kam qenë në dijeni të ngjarjeve. Ai ka thonë, do të zhduket nga qeveria, zhduk nga qeveria, ky ka dhënë dorëheqjen. Kaq. Dhe sherri ka qenë me Saimir Sherrin, ish drejtorin e përgjithshëm të burgjeve. Unë e kam njohur që në 91-shin atë person. Dhe ka qenë për probleme tenderësh e tjera, nuk e paragjykoj, se mund të bëj vllai im gjithçka, edhe vëllezërit e mi gjithçka, po. Edhe unë s'mbaj përgjegjësi. Por ai si kryeministër e ka gjykuar që ky të mos ishte më, po të toleroj, të japësh dorëheqjen, po unë të shkarkoj, ka thënë. Dhe ka qenë dhe nënkryeministër. Tani, ministri i tij, Manjani, që ka i padenjë krahasim me ministrin e Berishës. Po ky ministri i Berishës në 2018-ën kur hyra në media pashë që e ka quajtur Ramën në 2018-ën cinik. Po si ka mundësi arritja e madhe e këtij u evidentua nga kryeministri im, e s'u evidentua arritja ime personale. Kam guxuar dhe në debat të plot me dëshmitar që e pranojnë vetë avokatët e Clifford Chance-it, që janë studio numër 1 në botë, në lidhje me procesin e Vjenës arbitrazhit, që ishin 200 milionë euro në lojë minimumi. Dhe ke atje në Google thonë janë shpëtuar 180 milionë euro të sigurta, po kishte ca fatura tjera mbrapa. Kam guxuar të mendoj ndryshe. Dhe ata nuk besonin që të isha e zgjidhje. Dhe zgjidhja ime rezultoi fituese dhe e ruajtur dhe i kam thënë atyre zotërive, kam dhe shqiptar dhe shqiptar. Një vit përpara se të mbaroj gjykimi, ky gjykim mbaron me pikën 4 neni 12 të Kodit Tregtar apo ligjit për tregtarët dhe ndërmarrjet tregtare. Po thanë kur, s'ka ardhur koha ta servirim dhe e servirëm i kam thënë që në 2014 në dhjetor dhe e kam servirur pastaj në gjykim në tetor vitit 2015 dhe aty fituam çështjen dhe u zbardh vendimi fitues në dhjetor vitit 2015. Dhe është marrë precedent në rreth 50 vite të arbitrazhit të Vjenës, është zgjidhja e parë e këtij lloji. Guxova për një çështje tjetër, i thash, do të shkojmë nëpërmjet forcës madhore. Ndërhyrja e avokaturës së shtetit e të tjerëve, që nuk i pëlqeu se Romeo mund të hapi probleme të tjera, se unë nuk mund ta fitoja atë çështje po mos godisja intrigën politike që ishte mbrapa po, Diaçezit. Po. Se unë shkoja për në arbitrazh, këto më mblidheshin këtu, ke Shekspiri më bënin pazar. Edhe nga administrata e Ramës. Edhe detyrimisht i preva rrugën, pra rrezikova, u, i dola për zot në të gjitha planet e atij procesi. Të paktën meritoj të thuhet se që nga 2019... Sa lekë ke kursyer jo, jo. shqiptarëve minimalisht, mo? Po, po. Edhe më ka gënjyer, këta që mbaj vete me integritet. Djersën time, janë 1 milion 200 mijë faqe, s'më kanë paguar. Po di pra, e di patjetër. Më kanë gënjyer, po ja them shqip. Hmm. Pse se shfaqa kurajon, edhe nu, edhe pranova ti të mos i marr, do t'i marr patjetër. Nga xhepi i tyre t'i paguajnë. Si Çeço, nuk i ndahem unë. Djersën time nuk ha asnjeri. As Damiani, as tjerë. E do flas akoma më tepër kur vi momenti. Por, unë kam treguar të paktën këtë dinjitet, që për hir të vendit kam sakrifikuar veten. Dhe besoj se kam drejtën më të madhe morale të flas. Po këta na njihen si heronj tani, na dalin si heronj të procesit. Heronj të procesit, kush e ka bërë procesin? Po, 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 po. Kur në mënyrë me deklaratë e kanë thënë, e zbuloi i pari dhe dha zgjidhjen i pari. Ata nuk e pranonin. Ishte një çështje tjetër. I thash, kjo zgjidhet vetëm në për, duke përdorur forcën madhore si argument. Nuk e bën, siç thashë. E humbën një proces. Më merr në telefon sapo del Euordi vendimi dhe kam qenë me dëshmitar atje. Dëshmitari quhet Rezart Ruçi. Sa hapa telefonin, krye avokati i Clifford Chance-it. Hello Romeo, tha. You said it in the first moment, tha. For the force majeure, tha. Edhe vendimi kishte shprehur në faqen 83-4 që vetëm me forcën mazhore. I thash, e thash, i thash, po s'ma morët parasysh. Por tha ne, si në rastin e parë, kishim një precedent dhe kishim frikë të shkelnim në fusha të reja. Pra, unë nuk kam pasur frikë ta zbatoj precedentin. Kam dalë Fax News, më kanë pyetur për Begetin para disa viteve. Jo, po të paguhen parat, janë bllokuar këtu. Minimumi dhe 3-4 vjet s'do ketë asnjë pagesë, thash. Duke lexuar mirë të zezën në bardh, ligjet e normat e Uncitralit, siç ishte menaxhuar ai proces. Dhe vonë kanë dalë të problemet e pagesave, se kishin një mundësi pezullimi trevjeçar. Dhe aty, po dhe aty të kishe ndihmuar, po të po. kishin futur. E kërkuan avokat. Po pse se Po s'na duhet ky se ky na ha probleme. Pra këta nuk e duan një person. Kanë për borxh me dhon lek, po vetëm po probleme mos të kenë. 100% mos kenë probleme politike se se janë tyre. Se i preka Berishën. Se thanë tërhiqu dy ministrat e tij. Tërhiqu mos e mos u merr me Berishën. Jo u mora. Dhashë dëshmi në parlament, po. Më aksidentun fëmijët mu dhe gruan, po. Mu sulën për të bërë qepazën për media, po. Aty s'ka më, nuk tërhiqem më pas. Se fytyra është e imja. Nuk është interesat tua politike dhe pazari politik dhe konjunktura politike, se doli në çadër Berisha. Në çadër me lekë që ka vjedh nga ÇEZ-i, doli për kundërshtu komisionin.